Në kuadër të ditës ndërkombëtare të autizmit pranë qendrës terapeutike për fëmijët në Gjirokastër, është zhvilluar një aktivitet sensibilizues, ku prindër, specialistë dhe fëmijë u bashkuan për të përcjellë mesazhin e pranimit dhe mbështetjes për fëmijët me çrregullime të spektrit autik. Është një ditë sensibilizimi për fëmijët me autizëm. Një thirrje kisha unë për prindrit që vështirësinë e parë që shikojnë tek fëmijët i drejtohen qendrës tonë, sepse një vonesë e prindërve sot është një kosto për fëmijët nesër. Të gjithë fëmijët e shikojnë botën me sytë e tyre, edhe fëmijët me autizëm e shikojnë botën me sytë e tyre, por e shikojnë botën, do thoja unë, me më shumë ngjyra se ne dhe se kushdo tjetër. Kemi një sensibilizim shumë të mirë të prindërve. Vështirësinë e parë që shikojnë tek fëmijët janë drejtuar qendrës tonë. Gjëja më e mirë që është bërë këto kohët e fundit, do thoja unë, që flitet edhe shumë për këta fëmijë, është që i kapin fëmijët në moshë shumë të hershme, dhe kjo është gjë shumë e mirë për fëmijët. Pranë kësaj qendre marrin ndihmën e nevojshme rreth 64 fëmijë nga i gjithë qarku, që ndjekin terapi të personalizuara me qëllim përmirësimin e aftësive të tyre komunikative, sociale dhe të pavarësisë. Kemi një rritje të numrit të fëmijëve në qendër. Ne jemi një qendër që operojmë në të gjithë qarkun e Gjirokastrës, që do të thotë kemi fëmijë që vinë nga Bashkia Dropull, në Libohov, në Përmet, në Tepelen, në Memaliaj. Sot që flasim kemi rreth 65 fëmijë nga i gjithë qarku i Gjirokastrës. Nëpërmjet këtij aktiviteti synohej ndërgjegjësimi mbi sfidat dhe nevojat e tyre, duke theksuar rëndësinë e përfshirjes sociale dhe trajtimit të specializuar.